Qente ndacak vijojnë të jenë një shqetësim i madh për qytetarët e Bulqizës. Sipas qytetarëve, rrezikshmëria që paraqesin është shumë e lartë, pasi kanë kafshuar shumë persona, duke rrezikuar seriozisht edhe jetën. Rasti më i freskët është i një minatori një ditë më parë, i cili teksa është nisur për në punë, është sulmuar nga qent, duke kafshuar në tre vende të ndryshme: në kokë, këmbë dhe bark. Qytetarët kërkojnë që bashkia Bulqizë të marrë masa urgjente dhe të mos presë që të ketë viktima nga kafshimi i qenëve të rrugës. Shqetësuese situata është edhe për fëmijët, të cilët luajnë brenda hapësirave të lagjeve, ku edhe ka prani të shumta të qenëve ndacak. Përshëndetje. Sa të friksuar jeni nga qenët ndacak? Tek lagja dhe qytetëri është bërë problemi madh, jo sot, po u bën nga një muaj më shumë, dy muaj, që ne kemi frikë të dalim në rrugë, kemi frikë të shkojmë në punë, kemi frikë të shkojmë të bëjmë pazarin. Është e pamundur, është bë kangren. Ka hëngër jo një, dy apo tre, por nuk numrohen. 10, 15, 20 se numroj. Është bëhe pa mundur të dalim në rrugë. Kemi bërë ankesa, kanë shku ato vetë persona që i ka hëngër, kanë shku të bashkia, kanë shku të polici gjithandej, kanë thënë që nuk kemi urdhër të vrasim qendë, por urdhër të hanë njërzit kanë, ku da në komi të tërven ne? Të pushteti vendor, të policia, të ku da në komi të tërven, s'kemi ku të shkojmë. Qendë që kanë të më të rëndësishëm se njërzit. Burim ka shku në spital. Është qep tre penjë. Në atë kohë që ka shku burim, ka pas në bi 10 veta në spital që i kishtë të hangër qeni. Të merë, ne së ndalim, ne kur të dalim nga shpia, duhet të pajismi me armë të ftofta. Mase nuk i kuptoni armë të ftofta, se kujtoni thika gjë, palisësi, po me duhet dalim me drunë, me huj, me bishta lupatash. Të gjithë njërzit janë pajisur me këto kur dalin nga shpia. Ose do të dalish pa tjetër me makinë. Por ne s'kemi mundësi të dalim makinë sa herë të lëvizim me shku dhe në dyqan, apo me shku, unë zvi do në punë. Sot pikrisht, kur dojnë nga shpia, nuk mund të shkosha në punë, kam kaluar në rrugën dysore, sepse s'kalosha do të ndej. Qëfar masa që janë marrë në rrugën? Asë një masë, asë një masë. Ajo vazhdojnë i një tja fasë për ditë. Nuk mund të mi pra, nuk mund të mi të vim në punë. Kaq është bërë. Zdi që themë të e për ma. Po, jo më gjase dje, pra në gjashtë i dagës, i të mërshuar, po përsërit, i dyti, i treti rast që për i hanë. Bites mërëm në darë ka shku, ka në bitë në bitë 2-3 herë. Të shë mirë papësia, pra shpifër edhe qëndë. Nuk e di, se kush dhe merë një masë, se kur trajtohet keq i qenë, dalin e folin atje, kurse kur i qenë haj një person, një individ, i kalama, unë që kam 5-6 kalamaj, imagino që mund nodhe, edhe që mund të folim tjetër, zim që folim. A ka pasur raste që ka përfunduar në spital? Jo më gjatë se dje. Po të ikni ke spitalin, është edhe ato e konfirmojnë që ka qenë dje. Nuk i di personin, po thjesht e kam dëgjuar shumë njerëzit. Ka raste përsëritura? Ka raste të përsëritura? Është këtu jetë përsëritura, po këtu da ketë dhe raste tjera. Në është ato presin që të nodhe në i vdekin e i gjotë që të majnë masa. Ndryshe nuk majnë masa. Qendë ndacak në Bulqiz kanë qenë vazhdimisht problem për qytetarët e Bulqizës, ku me 10 persona kanë përfunduar në spital si pasojë e kafshimit prej tyre.